Mirëmbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, por para se të fillojmë, ndjekim bashkë titujt kryesor për sonte. Fatmir Limaj dhe të tjerët u shpallën të pafajshëm. Vetëvendosja e Ferizajt kërkon dorëheqjen e drejtorit komunal të arsimit. Këngëtari Labino Tahiri i bën në stre një familje e skamnore. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në çdo pikë të ujit. Uji lubeton. Fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminati gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtinë. Fatmir Limaj dhe nënte ish ushtarët të ushtrisë qelimtare të Kosovës që të gjithë akuzuar për krime kundër popullatës civile gjatë luftës më 1999 u shpallën sot të pafajshëm. Procesi që njihet si rasti Kleçka mori fund me këtë vendim të gjykatës themelore në Prishtinë. Euleksi ka bërë të ditur se trupi gjykues kishte konsideruar se lënda e prokurorisë mbështete kryesisht në dëshminë e dëshmitarit të mbrojtur Agim Zogaj, tani i ndjerë. Megjithatë, Euleksi pohon se trupi gjykues vendosi që dëshmia e tij lidhur me disa çështje të rëndësishme në fjalë, veçanërisht identiteti i personave për të cilët ai pohon se i kanë kryer veprat që u ngarkohen, nuk është vërtetuar me dëshmi të besueshme dhe të pavarura dhe ishte në fakt në mospërputhje dhe e kundërshtuar nga dëshmi tjera. Me njëherë pas lirimit si pafajshëm, Fatmir Limaj shprehu mirënjohje dhe falënderim ndaj të gjithë atyre që kanë pasur besim në luftën qlirimtare dhe në drejtësi. Lidhja demokratike e Kosovës e Ferizajt e quan fyerje për arsimtarët Ferizajas tentimin që si pasaj Kryeministri Thaçi bën rëndom përmes darkave për të blerë votat e mira mësimdhënësve duke u dhënë atyre premtime të paqarta. Një dit pasi që Kryeministri Kosovës Hashim Thaçi shtroi një dark për punëtorët e arsimit në Ferizaj, reagoi LDK-ja aktueshme. Drejtues të këtij subjekti politik, darkën e mbrëmshme, e quajtën kryekpot nisje të fushatës zgjedhore nga ana PDK-s. Madje sipas LDK-s, organizimi i kësaj darke nga ana e kryeministrit është fyerje e vazhdueshme që po ju bëhet mësimdhënësve. Ne reagojmë që mësimdhënësit tonë, të cilët kanë qenë mbrojtës të arsimit në rrethana shumë të rënda për Kosovën, njerëz që kanë realizuar plan programin mësimor të Republikës së Kosovës në okupim, sot të fyhen në atë mos, sa të ftohen për darka me qëllimin e vetëm që me një dark t'ju blehet vota. Apeloj tek mësimdhënësit që mos të binë prej e këtyre në një mënyrë kështu, ndoshta edhe përpjekjeve për t'i shantazhuar ata ose me vend punës ose me diçka tjetër, mos bind prej dhënjes dhe shitjes kaq të lirë të votës për një dorë. LDK-ja akuzoi kryeministrin Thaçi për milionat e premtuara për komunën e Ferizajt vit pas viti. Do të ishte mirë që na tregon kryeministri që pse ato para 100 milion vit që inkason nga qytetarët tonë investon në rrugët e qyteteve tjera dhe vendbanimeve tjera prej nga vin pushtetarët ton, do të ishte mirë që të na tregonte pse qyteti Ferizajt anashkalohet edhe me autostradën e Kombit dhe anashkalohet edhe me Universitetin Shtetëror.
Dega LDK-s në Ferizaj u zotua se nëse ky subjekt do të vinë në pushtet, drekat dhe darkat për mësimdhënës do t'i organizoj veç në data festive, si që është 7 marsi. Punësimi në baza partijake, emrimi drejtorve të shkollave pa kritere profesionale, fshehja e fondit të orëve në përshkolla, sipas lëvizjes vetëvendosje janë disa nga veprimet e drejtorisë komunale të arsimit në Ferizaj. Për këto dhe veprimet të tjera, drejtori i arsimit duhet të jap dorëheqje, konstatoi sot ky subjekt politik. Gjatë një konferencë me gazetarë, vetëvendosja Ferizaj shprehu një varg akuzash në adresë të drejtorisë arsimit në këtë komunë. Vetëvendosja i akuzoi komunarët se po punsojnë punëtor të arsimit në baza partijake dhe familjare. Po ashtu, ky subjekt shprehu shqetësimin se emrimi drejtorëve të shkollave të Ferizajt është bërë pa kurfar kriteri profesional. Por, për gjitha këto akuza, përfaqësuesi vetëvendosjes Enver Bajrami nuk dha asnjë fakt konkret. Janë prodhuar vende pune të panevojshme vetëm e vetëm për t'i plësuar dhe për t'i punësuar familjarë të ndryshëm, njerëz të klonit të tyre, njerëz të partijës e kështu me radhë. Të tillë ke në gjinaz, të tillë ke në të gjitha shkollat tjera, s'paku ka një normë, ka dy, këto rezervime fillojnë dhe startojnë mbasi fillon viti shkollor. Nuk kam nevojë on të personalizoj asnjë emër se të gjithë mund të jenë kolegë me kolegë jam i kam dhënë gjithë në shkollat e tjera, po të tillë keni mjaft. Bile shumë prej tyre, veç pa, e përmenda që edhe nuk kanë dhënë edhe ka 2-3 rroga vitin e kaluar, por heshtin e tyre e kanë në dorë sepse i kurzojnë me punësimin. Sipas vetëvendosjes, shumica drejtorëve aktual të shkollave të komunës së Ferizajt janë njerëz që nuk kanë fare përvojë në arsim, si dhe nuk kanë kurfar performancë të tyre në mësimdhënie. Për të gjitha këto, sipas këtij subjekti, fajet i ka drejtoria arsimit në Ferizaj. Eventualisht dy, sa kam dëgjuar, 2-3 drejtorë nuk janë rizgjedhur për shkak të lojalitetit, si s'kan tregu lojalitetin e dur, janë shmohur, janë zgjedhur njerëz që nuk kanë asnjë vlerë arsimore, asnjë kontribut para luftës që kanë dhënë. Njerëz janë diplomuar dhe me master dhe me bachelor pas luftës, janë kryer ashtu si janë kryer dhe janë në pozitë dhe se këta janë vlera antiarsimore dhe këta janë argumente për të dëshmuar. Bile për më keq, ka drejtorë të rizgjedhur edhe pa e përcjellur institucionin e konkursit, edhe fare pa konkurs. Me këtë rast, drejtues të vetëvendosjes u shprehan se pas gjithë këtyre paregullësive që po ndodhin në arsim, ata kërkojnë dorëheqjen e drejtorit të arsimit, Agim Berisha. Në anën tjetër, i kontaktuar me telefon, drejtori Berisha tha se gjitha këto akuza janë të pabaza. Këngëtari Ferizajas Labinot Tahiri mësohet të jetë shquar viteve të fundit për gatishmëri të lartë për të ndihmuar njerëzit dhe familjet e varfra. Këtë gatishmëri, Labi po e dëshmon edhe njëherë këto ditë. Pas reportajit të televizionit Tema të para disa ditëve për gjendjen e rënd të familjes Hashani nga fshati Mirosale Ferizajt, këngëtari Labinot Tahiri ka vendosur të ndihmoj këtë familje. Sabrie Hashani bashkë me dy fëmijët dhe vjehrën nga sot nuk do të jenë pastre gjatë kohës së dimrit, pasi këngëtari Ferizajas Labi i ka strehuar përkohësisht në një banes me qira, ndërsa në pranverë pritet t'ia ndërtoi shtëpinë. Ai tha se secili njeri do të duhej të ndihmonte të tjerët në nevojë. Prandaj, përkundër obligimeve që ka për familjen e vet, ka vendosur që dy fëmijët pa baba e pasre t'i gëzoj me shtëpi. Kur bëhet fjalë për këtë familje, unë kam pa në televizionin Tema, ndërsa i pas parasysh obligimet tona familjare, obligimet tjera, edhe harxhimet e jetës, kam pas vullnet ta ndihmoj, që ta strehoj para dimrit, të pas parasysh që në pranverë shpresoj të Zotit, që do të ndihmoj, me amaru një shtëpi, nëse do familja jote të jetë mirë, ta jetë një jetë mirë, do është dhash për tjerë. Kjo është pa tjetër një jetën që jetojmë ne, sepse gjithë do kush ka me lanë këtë pasuri, pa marësi se sa realizën, dhe është mirë që kur të marën për i poplët, ja këthejmë poplët. Nëna vetë ushqyese, Sabrie Hashani, falënderoj Labinot Tahirin, ndërsa shpreson se në të ardhmen do të ketë edhe më shumë njerëz të vullnetit të mirë, të cilët do të ndihmojnë familjet në nevoj. Së dhe ndinit të më mirë, falënderoj Labin, për shdo thanë, falënderoj shdo kosh, kush do të kujdesu për ne, për të në, faleminerës.
Labinot Tahiri, Labi, tha se vepra e tij nuk duhet të shihet si reklam, por si një gest modest dhe shembull që edhe të tjerët duhet ta ndjekin. Mësohet se Labi, përveç ndihmës në banim të përkohshëm, ai do të kujdeset edhe për gjërat e tjera të nevojshme, si për gjëra ushqimore dhe dru për ngrohje. Gjithashtu, merret vesh se ky këngëtar është shquar kohët e fundit me një sër veprash humanitare, duke ndihmuar pa kursim personat dhe familjet e varfra. Rritja e ndjeshme e kompetencave të gjykatës së Ferizaj që nga janari i këtij viti ka ndikuar që të shtohet transparenca e gjyqësorit me mediat e rrjedhimisht edhe me qytetarët. Në këtë temë u debatua sot në një tërëz të rumbullakët në Ferizaj, edhe pse pjesëmarrja e mediave lokale nuk ishte e kënaqshme. Organizuar nga Gjykata Themelore Ferizaj dhe USAID-i, u mbajt sot një puntori rajonale quajtur Media dhe Drejtësia. Në këtë tryez ishin ftuar policia, gjyqtarët e këtushëm, përfaqësues të këshillit gjyqësor, prokuror, avokat, si dhe përfaqësues të shtëpive mediale në Ferizaj. Tema diskutimit ishte vështrimi për gjithshëm i sistemit të ri gjyqësor në Kosovë, përkatësisht në Ferizaj dhe mundësia një bashkëpunimi më të mirë mes këtyre faktorve. Përveç 2-3 gazetarve, këti takimi nuk ju përgjigjen shumica të ftuarve nga mediet lokale. Megjithatë, kryetari i Gjykatës Themelore në Ferizaj, Bashkim Hyseni, tha se prej januarit të këtij viti ka përmirësim të dukshëm sa i përket bashkëpunimit gjykatë dhe media. Ne konsiderojmë se një publik mirë informuar është një publik më i besuar sa i përket besueshmërisë gjyqësorit. Prandaj ideja dhe koncepti jonë është që të kemi sa më shumë informacione që do të shpërndohen medjave dhe opinionit publik në përgjithësi. Ju e dini se kohën e fundit është shënuar një përmirësim i dukshëm i bashkëpunimit mes gjykatës dhe media. Kjo për faktin se prerë por nga 1 janari gjykata themelore në Ferizaj ka jurisdiksion të plotë mbi çështjet civile dhe penale. Drejtues të programit për sundim efektiv të ligjit në kuadër të USAID-it thanë se qëllimi kryesor i organizimit të këtij aktiviteti është që kjo punëtori të shërbejë si një hapje rrugës për të pasur një dialog konstruktiv mes gazetarëve, gjykatës, policisë, prokurorisë dhe shoqërisë civile në përgjithësi. Objektivi i dytë është që kjo punëtori të ndihmojë për të promovuar marrëdhëniet proaktive midis gjykatës, medias dhe shoqërisë civile në mënyrë që ato të jenë të mirë informuara për të gjithë punën e gjyqësorit. Një tjetër objektiv është që të shohim me sy kritik cilat janë ato interesa të kundërta në sistemin gjyqësor dhe se si ato duhen balancuar në një shoqëri demokratike. Në këtë tryezë u tha se interesimi gazetarëve për t'i përcjellë proceset gjyqësore të natyrave më të rënda penale, kohët e fundit është shumë më i madh se më parë. Sot në Ferizaj u debatua edhe njëherë për riadhësimin e personave të kthyer nga vendet e tjera, por ushtrua dilema nëse është më i madh numri i atyre që po largohen apo i atyre që po kthehen në Kosovë. Forumi për iniciativa qytetare në bashkëpunim me Institutin për Politika Zhvillimore dhe Nisma për Aktivizim paraqitën sot publikimin e dokumentit të politikave për integrimin socio-ekonomik të personave të riadhësuar. Sipas organizatorëve, qëllimi i këtij dokumenti është vështrimi aspekteve ligjore dhe zbatimi i dokumenteve strategjike dhe politikat që rregullojnë riintegrimin socio-ekonomik të personave të riadhësuar. Është vështirë me thonë cilat janë konkluzionet në kuptimin që është një problem shumë kompleks. Janë disa pako sociale të mjeteve higjienike, ushqimore të tjera, cilat i përfitojnë personat e kthyer në 6 muajt e parë, ekziston periudha e dytë e 6 muajshit. Pastaj janë disa biznes plane të cilat mund të financohen deri në 2000 euro për personat që kthehen në kuptimin që me ju kriju atyre një vend pune. Gjatë debatit në këtë tryez, pjesëmarrësit shtruan edhe pyetjen se cili është numri më i madh i atyre që dalin jashtë vendit apo i atyre që kthehen. Megjithse zyrtarët për kthim nuk dhanë ndonjë shifër të atyre që janë riadhësuar në komunën e Ferizajt. U përmend po ashtu se numri i njerëzve që dalin jashtë është shumë më i madh se sa numri i personave që kthehen në Kosovë, që mesatarisht është 35.000 në vit. Nuk patëm shifra për shkak se zyrtarët komunal nuk dhanë shifër, thanë se janë të papërgatitur.
Nuk është ideja që të sfidojmë për shifër, po ta dim se cili është trendit kthyeri dhe sa është përqindja krahasim me banorët që i kemi këto. E zyrtarja për këthim dhe komunitete, përveç që kishte ardhur e pa përgaditur në debatin ku diskutohi pikrisht fusha ku ajo punon, edhe sot, si shumë herët të tjera, nuk foli para kamerave, me arsyetimin se nuk prononcohet për media. Në tryezën ku publikua dokument analiza e politikave për integrimin shoqëror ekonomik të të riadësuarve, morën pjesë përfaqësues të jetës publike në Ferizaj, përfaqësues të zyres për këthim dhe komunitete e të tjerë. Protestës së nesërme të Federatës së Sindikatave të Kosovës që do të mbahet nga ora 11 para qeverisë dhe parlamentit të Kosovës do t'i bashkohet edhe Sindikata e Pensionistëve Ferizajas. Kreu i kësaj sindikate Vesel Berisha tha se nesër nga ora 10 me 4 autobus do të nisin nga sheshi Ferizajt për në Prishtinë për të përkrahur kërkesat e kamotshme të Federatës së Sindikatave drejtuar qeverisë. Sipas tij, pensionistët dhe punëtorët invalidor po e humbin durimin, ndërkaq që janë lodhur me premtimet e kota të qeverisë derisa kërkojnë që kuvendi të bëjë presion për t'i realizuar ato të drejta. Veprat kompozitorëve të njohur botëror do të kenë mundësi t'i ndjekin edhe Ferizajasit nesër mbrëma në teatrin e qytetit, fal koncertit nga ansambli i Harçeve. Ansambli i Harçeve të qytetit të Ferizajt nesër do të mbajë koncert të muzikës klasike. Ky ansambël me instrumentist Ferizajës do të performojë veprat e kompozitorëve të mirë njohur Giuseppe Tartini, Filip Teleman, Ferdinand Küchler e të tjerë. Udhëheqësia e këtij ansambli tha se ushtrimet për koncertin kanë filluar që para një muaji, ndërkaq synohet të dëshmohet se Ferizaj ka cualitet dhe talente të kësaj fushe. Kam mendu që ja vlen me bashkëpunu dhe me bo diçka që duhet me kanë qytetin e Ferizaj për deri sa ka instrumentist dhe kvalitete dhe talent gjithashtu. Edhe para një muaj ne kemi fillu me prova, 4 herë në javë nga 3 orë prova. Është një program i nivelit të lartë, kompozitor botëror. Thjesht unë kam dashur që këta nxënës, këta instrumentistë të shprehin ndjenjat e tyre, muzikën e tyre dhe aftësitë e tyre profesionale. Koncerti i muzikës klasike nga ansambli i Harçeve të qytetit të Ferizajt do të mbahet në teatrin e qytetit Adriana Abdullahu me fillim nga ora 18. Ku do të performojnë 11 instrumentist. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit, japim fund këtij edicioni të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.